Në raportin e fundit të publikuar nga Open Data, Albania është marrë në shqyrtim. Borxhi për frymë në vitet 2010-2015, ku është llogaritur raporti i borxhit total, të marrë dhe ende të pashtyer nga shteti, me popullsinë në një kohë të caktuar. Sipas Open Data Albania, pjesa e stokut të borxhit që mbash çdo qytetar shqiptar nga viti në vit, ka ardhur në rritje, për të arritur kulmin në vitin 2015, nga 245.151 lek, që ishte borxhi për frymë në 2010-ën, ai është shtuar me 118 lek, apo 48% më shumë, në vitin 2015, për të vajtur në 363.750 lek për frymë. Rritjen më të lartë borxhi për frymë ka patur në vitin 2014, e shkaktuar kryesisht nga rritja e lartë, që pësoi stoku i borxhit në këtë vit. Në buxhetin e rishikuar për vitin 2014, stoku total i borxhit shfaqet me 104 miliard lek, më shumë se në vitin 2014, apo 11.76% më shumë, duke shënuar rritjen më të lartë të borxhit publik, që nga viti 2010. Viti 2015 shfaqet me ritmin më të ulët të rritjes të stokut të borxhit për periudhën e marrë në shqyrtim, 6.47%, kundrejt vitit 2014, në dallim nga vitet si 2011, ku borxhi u rrit me 8%, apo 2013 me 6.88%. Megjithatë, akumulimi i tij ndër vite dhe rritja konstante ka bërë që vitin 2015 shqiptarët ta përballojnë një borxh për herë më të lartë. Kështu, një familje mesatare me 4 persona që në vitin 2010 i takonin 980.000 lek nga borxhi publik i përbashkët, në vitin 2015 do të mbartë 1.455.000 lek, duke theksuar se në llogaritjen e borxhit për frymë ndikojnë dy parametra, stoku i borxhit dhe popullsia. Tkurja e popullsisë që nga viti 2010 ka dhënë ndikimin e saj në rritjen e borxhit për frymë. Megjithatë, ritmet e ulta me të cilat ndryshon popullsia ka bërë që faktori mbizotrues që përcakton ecurinë e këtij indikatori të jetë stoku i borxhit publik. Tabela në vijim paraqet gjithë informacionin mbi stokun e borxhit publik, popullsinë, borxhin për frymë dhe ndryshimin e tyre nga viti në vit në periudhën 2010-2015.